ministra tanë të jashtëm, kryeministra tanë, si të organizohemi ne? Faleminderit për ftesën. Në fillim kam dëshirë t'i përshëndes të gjithë pjesëmarrësit në këtë sallë të madhe, ku një numër të madh dhe i njoh që kanë ardhur nga Australia, nga Kanadaja, Amerika e shumë vende tjera për dashurinë që kanë për Shqipërinë dhe për atë dheun. Është privilegj të marrësh fjalën dhe të folish për diasporën. Diaspora mund të them lirisht se e daj në 4 gjenerata. Gjenerata e pari të koj vetë, se kam qenë nga një të parët, po gjenerata e dyta, e treta, e katra, gjithmonë kanë hip hap pas hapi me shumë suksese, kurse gjenerata e katërt tash gjendet më shumë në universitetet gjigante të botës, ku ata janë të pritur me kohën. Unë e shoh se diaspora shqiptare nuk ka qenë kurrë më e fortë, më e madhe dhe më e suksesshme se sot. Në diasporë kemi udhëheqës që udhëheqin bankat gjigante, janë shqiptarë. Kemi udhëheqës që udhëheqin spitalet, klinikat gjigante, e mos i përmenim me rend, por çka mund të bëjmë, si ishte edhe pyetja juaj, atë kapital, atë dioni, atë mençuri ta sjellim në vendet tona. Diaspora nuk kërkon privilegje. Ajo kërkon mundësi, kërkon besim, kërkon një vend ku të investoj jo vetëm kapitalin financiar, por edhe kapitalin më të çmuar, dionin dhe përvojat e veta. Besoj se tash edhe qeverit, po edhe këtë do bëjnë më të mirën që të investohet si është më e mira. Do me thënë, besoni se kemi diasporë të jashtëzakonshme ku don të investoj, don të hape vende pune, don të bëjë Shqipërinë, Kosovën e vendet tona, Evropë, që ne mos shkojmë atje, po Evropën ta kemi në shtëpiat tona. Në fund, dua edhe di fjalë, kur flasim për diasporën dhe për faktin, nëse po bëjmë mjaftueshëm për të, kam një kërkesë konkrete edhe për ministrat që i kam këtu para meje, po edhe qeverit tona, kërkoj që diaspora të ketë vende të rezervuara në parlamentet tona, të ketë deputet të diasporës. Kjo është një praktik që zbatohet me sukses në shtetet në të ndryshme si Kroacia po disa vende. Pse mos i kemi edhe na? Besoj se me një diasporë aq të suksesshme do ishte një hap, do ta begatonte demokracinë tonë dhe njëkohësisht do të shërbente si një frymëzim i madh për diasporën që të organizohet më aktivisht në proceset e vendmarrjes. Faleminderit.